Ekonomist. Mirë mbrëmje të tërë dhe si gjithmonë ti je i mirëpritur mirëditë, sepse edhe për mirëditën ti ke bërë jashtëzakonisht shumë. Ne thonë përmendim autostradën që i ka dhënë një hop zhvillimit të jashtëzakonshëm të mirëditës. Dhe në një farë mënyrë sado pak e ka stopuar dhe shpopullimin e kësaj zone. Doktor, unë nuk mund të lej pa përmendur edhe problemin e nëngradës. U shpallën nëngrada nga Departamenti i Shtetit. Temi sinqert, njëra keqardhje. Dhe sepse po shpallësh nëngrada një politikan në prag pensionit, një politikan brillant, nërë matë mirët në Shqipëri, jo nërë matë mirët, po maj mirë i realisht, kjo nuk është të kompliment, por është realitet. Por, kur erdi në grada e dytë e bashkës, kemi sinqert, u ndjeva i habitum, e për më tepër shumë i zhgënjur. Por, të thëmë drejtën me fillimin e iniciativës për folëtorët, fillova të jap të drejtë bashkës. Do është të vendimi, ka qenë vendimi majtë drejt në 8 vite të leadershipit bashkës në PD. Sepse, zgjove PD-në me datën 11 vjetar, 2001. Zgjove dhe Shqiprin me datën 7 korrik 2022. Dhe kjo është arsye që unë i dhash drejt bashkës për nëngratën. I thash të dy fjallë për nëngratën. I shalë, kemë marrë dhe një tjetër nëngratën, po shpresojmë mas njave 6-7 mujsh, po ishala ma shtetë, kemi në zhvillim tjetër, që pa tjetër do jemë të sej. Tani do tham dy ca problematika në lidhje me biznesin mirëditë. Si në gjithë Shqipërinë, edhe biznesin mirëditë është në një rrezik të jashtëzakonshëm. Pse është në një rrezik të jashtëzakonshëm? Në mënyrë të vazhdueshme, ka pas kostot të shtuara. Po marrim 2-3 vitet e funit, janë kostot e pandemis, janë kostot e luftës në Ukrajin, që përveç kostos ka mungjes të ardhurash, normalisht si rezultati këtyre dukurive, por si të mos mjaftojmë këto, ka qenë dhe procesi fiskalizimit në 2021-shin, që mesatarisht çdo biznes është shoqëruar me një kosto rreth 500 euro me duke ra home lapsit, me 500 euro për vitin 2021. Dhe rreth 150 euro të biznese do të shoqërojnë gjatë viteve në vijim. Dhe nuk mund të thuhet ajo që biznesi i vogël është me zero tax. Si të mos mjaftohet dhe prapë kjo, në vitin 2023, në janar, pritet të filloje një tax tjetër, atëmu se biznesi ka ardhë nga një periudhë e ardhë fitimesh, në 3-4 vitet e funit. Pra, si që shikon, si ju e dini shumë ma mirë sësa në biznesi, jo në mirë ditë, po dhe në gjithë Shqiprinë, është në rrezik dhe është rrezik real. Për të i kësaj, po të marrësh njëtën situatë ka në biznese dhe voga, të mdhaj, janë fanë. Biznese të mdhaj janë numërojnë e kishtat e dorës. Janë në një presion të jeshtë zakonëshëm, për qënë korekt. Arsyeja është sepse janë edhe në presion në tërësnin e një të deklarum dhe të pa deklarum shpenzimet të tjerë të pa një ora, por që në nëzohet biznesi e thot me të madhe, korrupsioni. Është shumë evident. Një kërëjnë bështështit të jashtë zakonshme në lidhje me likuidimet, sidomos për ato sipërmarrje që janë me kontrata sipërmarrje me bugjetin e shtetit. I vonojnë në likuidime, i vonë kryu i vështërsi dhe në zi po mahen në kamë. Letë vazhdem në tej të taksat lokale. Nga vitin vit, taksat lokale kanë pësu një ngritje, nga të pakten në 5 vitit e funit, gjdo vit kanë pësu ngritje, dhe këtë vitin e funit ka pas 35% ngritje, a thu se situata, edhe një situatë normale, duhet të bërsh një studim, duhet të bërsh një
një konsult shu dhe mund të rriteshin, po jam të loj situatit që është katastrofë. Pra, po ta shofish në të pikpamje dhe dhe biznesi për te jasaj është në urkryç. Shtoj problemeve të shpopullimit. Në fund funit biznesi e maturon produktin e vetë, shërbimet apo prodhimin, me prezencë të njerëzve. Numri banorëve është vazhdimisht rënje. Çka do të thotë që bizneset janë në rënje dhe mezi që ndërin në kamp. Unë mund të përmend një thënie të Franklin Roosevelt, i cili thotë: njerëzit e varfër, të pa punë, të pa bukë, dhe me mungesë në mjeteve më themelore për jetesë, janë substanca me cilin gatuan diktatura. Realisht, diktaturat, shenjat e diktaturës shihen, dhe sepse dhe shpopullimi, kjo thënie mendoj që i përshtatet para shumë edhe shpopullimit të një vendi, të një zone dhe të një kombi. Prandaj, mendoj që duhet të ndërhyet dhe jemi realisht në rrezik dhe duhet përballemi me këtë diktaturë që duket çartas. Faleminderit, Ndrazi.